Këshilli i Investimeve ka zhvilluar mbledhjen e fundit të vitit duke u fokusuar në nisjen e konsultimeve të Programit të Reformave Ekonomike 2024-2026. Përgjatë drejtimit të mbledhjes, Ministri i Financave Ervin Mete tha se përfshirja sa më e gjerë e komunitetit të biznesit në formësimin e këtyre reformave do të krijojë baza më të qëndrueshme për arritjen e objektivave dhe përfitimin e fondeve nga BE. Si që dini, kemi dalë nga lista gri, po diskutohet me BE-n growth plan, pra plan i rritjes, i cilin do kemi mundësi ta prekim edhe sot, edhe në ndërlidhjen e vetë me Economic Reform Program, pra me programin e reformave ekonomike që do të diskutojmë. Dhe sigurisht që diskutimi me këtë këshill, po edhe me gjerë me komunitetin e biznesit, është i rëndësishëm për të pasur një qëndrueshmëri të këti momenti pozitiv. Në fjalën e tij, Ministri Mete bëri edhe një përmbledhje të ecurisë së ekonomisë për gjatë vitit 2023, duke theksuar rritjen e investimeve të huaja direkte në 1.1 miliard euro për 9 mujorin, ulljen e papunësisë në 10.5% dhe rritjen e pjesëmarrjes në forcat e punës në shkallën 76.1%. Si dhe zhvillimet pozitive në sektorin e turizmit, ku numri vizitorëve deri në nëntor arriti në 9.5 milion. Nga ana tjetër, ministri informoi se synohet zgjerimi më të ishëm i antarëve të Këshillit të Investimeve, me përfaqësim sa më të gjerë nga komuniteti i biznesit, si një forum i rëndësishëm në dialogun dhe bashkëpunimin qeveri-biznes.